Instrumentistët e rinj shqiptar ishin protagonistët e mbrëmjes përmbyllëse të Festivalit të Muzikës së Dhomës në Durrës. Studentët e UART dhe nxënës të shkollës artistike Iani Kukuzeli dhuruan emocione për të pranishmit në katedralen Shën Lucia. Në drejtimin e dirigentit të mirënjohur sloven Marko Ospic, i cili u shpreh entuziazm për aktivitetin, të rinjt e talentuar që kanë lidhje të fortë me muzikën, u shpreh ai duke shtuar se Shqipëria mbetet një vend i dashur për të. Ofre un bel panorama. Është një program interesant, një panoram që nis nga vitet 800 deri në muzikën bashkohore nga Dionesti për të vazhduar me një kompozitor të njohur sloven për të kaluar në Angli me dy serenata. Në Durrës është hera e tretë që vij, një qytet shumë i bukur dhe mbi të gjitha me njerëz të sjellshëm dhe mikpritës. Jam i emocionuar, janë të rinj që nuk kanë shumë eksperiencë, por kam besim që do të shkëlqejnë, do të rikthesha me kënaqësi për të tjera bashkëpunime. Ky është i 19 viti i rallazi që Festivali i Muzikës së Dhomës zhvillohet në Durrës. Në përmbyllje të këtij aktiviteti të rëndësishëm jo vetëm për qytetin bregdetar, drejtuesja artistike Nevila Kalaja vlerëson pjesëmarrjen e artistëve që u bën bashk duke ridimensionuar muzikën klasike, ndërthuru shpesh me atë bashkohore. Mbrëmje plot emocion ku performuan emra të rëndësishëm të skenave ndërkombëtare. Ka qenë një ecuri sigurisht e parashikuar me nivelin e instrumentistëve pjesëmarrës që ishin, por që sigurisht çdo mbrëmje ka shkuar kaq bukur, ka qenë një sukses, një dëshirë për që publiku të rikthehet në koncertin tjetër, një arritje profesionale për të gjithë artistët dhe grupet pjesëmarrëse. U përpoqëm që njëri nga koncertet ta çonim edhe jashtë Durrësit. Pra të njëjtin koncert natën të natës së parë neve e zhvilluam edhe në një qytet tjetër, të kulturës siç është Shkodra. Përveç kësaj, risia më e bukur e këtij edicioni që kam e përmend me tepër kënaqësi është që edhe pse në të 8 vitet e fundit kanë marrë pjesë studentë, brezi i ri e ardhmja e muzikës së dhomës shqiptare, këtë vit un kam kaq kënaqësi që orkestra është përbërë veç nga nxënës të shkollës mesme artistike Jan Kukuzeli. Kam parë gjatë këtyre ditëve të provave të tyre në drejtimin e dirigentit sloven Marko Ospic, kam parë dëshirën për të luajtur së bashku, kam parë kënaqësinë, kam parë gjithë punën që ato kanë bërë deri tani në shkollë, që të kurorzohet në një koncert të tillë. Ndërsa në lidhje me ecurinë e deritanishme të festivalit, do doja të kthehesha vëmendjes që secili prej koncerteve ka dhënë një mesazh. Ashtu si shumë kërkua dhe për isin, se cili për i koncerteve ka pasur një titull të saktuar. Dhe i është përmbajtur këti kësaj tematike në program, në mënyrën interpretimit. Një loj e reje kjo, jo vetëm për festivalin, por edhe në mbar stinat koncertore muzikore dhe në përbot. Kështu që letë mendojmë që si nga niveli, si nga koncepti, ky aktivitet tashmë është në nivelin e të gjitha aktiviteteve të themi të ngjashme me të jashtë Shqipërisë. Festivali i Muzikës së Dhomës në Durrës është një vlerë shtuar në kalendarin e aktiviteteve të sezonit veror. Ai është shndruar në një traditë duke u mirëpritur çdo vit nga artëdarësit e shumë, por dhe turistë që vizitojnë qytetin bregdetar.